E dhe kriu i bashkisë të Tiranës i është bashkuar nismës të qeverisë për shpërndarjen e librave falas. Erjon Velia ishte në fshatin e Ndroqit ku çoi librat në disa nga familjet e kësaj zone. Në fillim fare thosha librat falas ndryshojnë diçka, por kur mendon sa kushton dhe i pagu libra, që ishin 20.000 lekë, ku ke 4 fëmijë, çdo gjë që mund të jetë një ndihmë është shumë e vlerësuar. Kështu që undoja që të vija vetë edhe zgjodhëm familjen tuaj sepse të ka beku Zoti me 4 vajza. Dhe çfarë do lloj ndihme që qeveria mund t'japi që gocat jo vetëm të rriten, po dalin të shkëlqyer me mësimet, të kenë libra, të kenë fletore, të kenë mjetet. Edhe vjen mirë që dhe kolekte bashkisë u bashkuan që edhe me veshmbathjen dhe me disa nevoja që gocat shkojnë me shumë gëzim ditën e parë të shkollës. Në prag të fillimit të shkollës, kreu i bashkisë tha se nxënësit e Tiranës do të mësojnë në kushte më të mira. Ndërkohë me ndërtimin e 17 shkollave të reja njerësh, proces që pritet të nisë këtë vit, Tirana do të eliminojë mësimin me dy turne.